t'janë cisuratin fare këti shoferit, të? Alo, dëgjoj këtu. Sa të mbarosh mbledhjen, e ja urgjent të më marrësh, mos më pridh mua sa andej këndej, edhe po luajt e skedina me lek të asistencës, do të spionoj të babi, more vesh, do të thy mund mes, do të thy. O, shini, që i ke për të flokët, si qërë dhe zoqë. Mi kapi mami, sot në mëngjes të pëlqejnë? Shumë fare. Të gjo, e di qa thot babi? Qa thot? E di qa thot babi? Qa thot? Babi, me thot që shoferi është praktik, se pi whisky me lekët e pensioneve që ka 8 vjetë që do i risë. Jam për të pangopur fare, Mojela. Babi nuk bëndot as një investim, se a jep të gjitha këti. E në qarë mbledhje do shkoj këtë copa shoferit, sa ti shkoj vetëm politikanët. Jo, janë shoferat e opozitës ata. Ky çdo muaj ka takim me biznesmenët për mbledhje fondesh. Po, pse këto lini ju e bërë të mbledhur fondet e bamirësisë? Po qa bamirësi e thua, Mojela? Janë fondet emergjente, kështu i quan mami. E qarë fondesh në që nga këto? Një sekund. Kemi festa për para neve! Kemi! Po pushime për të bërë, kemi! Kemi si s'kemi! Po qoka kemi për të bërë! Kemi dhe qoka si s'kemi! Kemi! Po babi im që është minister nuk e do një helikopter kështu privat, se ngeli duke përdorur atë ushtarakon! E do i ziu si se do! Po mami im që lodhe gjithë ditën duke bler roba, nuk i do një palë pushime në dëbora! Edhe ajo i do! I do se ka shpirt! Pra, një sekund, po pse çuditesh ti, kush i mbledh fondet në shtëpinë tuaj? Babi im nuk i quan fonde, po i quan gjoba. Me ato, me mbledhjet merret bodyguardi, edhe shoferi na i menaxhon. Jo. Në shtëpinë tonë me të gjitha punët e babit merret shoferi. Bodyguardi plotson nevojat e mamit. Nevojat e mamit? Kam edhe unë nevojat e mia, thot mami. Babi po thuaj se nuk është fare në shtëpi. Njofton gjithnjë te tabeti. Mos e prisni sonte, se nuk vjen në shtëpi, po harton një VKM. O, Shindi, babi ime e ka pik të dobët VKM. Të gjitha bizneset i kalon në emër të shoferit. Po, edhe babi im të gjitha ja ka hedhur në emër të xhaxhitikut, i dhimbset i shkreti. I dhimbset, po si. Po, shoferi është bërë bos, kurse babi im geli me borxhe dhe kredira. Edhe ne si mos më keq ishim, e dëgjova unë e tha ajo teta që jep lajme te televizori. O, Shindi, e di qa ka bërë mami im dje? Qa bëri? E di qa bëri mami im dje? Qa bëri? Asgjë. Lexoj gazetën mi. Wow, sa qënë ka lodhur. E qa shkruan të gazeta? Gazeta thoshte se babi ime ka 3.000 euro në bank, edhe 60.000 euro kredi për të larë shpinë. Po për ne, di çfarë shkruajnë? Qarë? Që babi im jeton në një apartament me qiranj 1+1, kurse shtëpinë që kemi, ja ka dhënë shoferit. Po, si ka mundësi jo, Shindi, që vazhdojnë të punojnë akoma si shofer, me gjitha du gjora që i kalon babi jote me babin tim. Punojnë për hobi. Për hobi. Për tangërlik. Po pra, pastaj se ke dëgjuar atë shprehjen ti? Më mirë të punosh si shofer ministri se sa si ministër. Po bravo, vetëm prindrit tan punojnë për hall. Gjyna, sa keq më vjen për babin